Inteligența rusă ka përdorur një agent serb për të deportuar në institucionet e BE-s dhe për të përhapur propagandën pro-Kremlinit rreth pushtimit të Ukrainës. Informacioni sekret vjen nga inteligența perëndimore dhe publikohet për herë të parë nga revista prestigjioze Politico. Deri në tetor të 2023, shtetasi serbi quajtur Novica Antic, agent aktiv, ka punuar ngushtë me agjencinë ruse të sigurisë. Sipas dokumenteve, Antic ka zhvilluar takime me zyrtar evropian në Bruxelles dhe në veçanti me deputet të Parlamentit Evropian. Eurodeputetët e futur në kurth nga agenti serb, i cili punon të prologari të Kremlinit, përfshinin ligjvënësën gjermane të të gjelbërve, raportuese e Kosovës në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, ligjvënësën italiane të socialdemokratëve Alessandra Moretti dhe Vladimir Bilčik, antar slovak i grupit konservator të Partisë Popullore Evropiane. Politico nuk ka mundur të verifikoj takimet e tyre me agenti serb, por informacioni vjen nga inteligenca perëndimore. Si pas njoftimit të inteligencës përëndimore të par nga Politico, Antic është agent me ndikim aktiv për Shërbimin Federal të Sigurisë Rusis, i njohur si FSB. Antic punon ngushtë me një bashkëpunëtor të FSB-s të quajtur Vyacheslav Kalinin, shtetas rus dhe kryeredaktor i Veteran News, një faqe interneti mediatike e specializuar në lajme për veteranët e forcave të armatosura. Rusia po e përdor Serbin si një piknisje për operacionet e ndikimit të dizajnuara për të dobësuar ndjenjat pro-BE dhe pro-NATO brenda vendit, si dhe brenda Bashkimit Evropian, i cili ka qenë një mbështetës i vendosur i Ukrainës që nga pushtimi i plot i Rusisë 2 vite më parë.